ter kohën e fundëzoj mirë. Si duket kemi pak këtë lashe teknike, po bëjmë përpjekje që të rregullojmë në mënyrë që të arrijmë edhe ne ta dëgjojmë këtu në studio, sepse nuk po arrit të komunikoj me zotri Lushajn. Për 2008-2009, nga se këto e kese nuk bërë vetëm të vendimi zgjuar kushtetuese se është një vendim katastrofal, është i dëmshëm, apo dhe është jo ligjor, jo profesional, mirë për ne kemi pasë përcim që ta zbatojmë edhe vendimin e kolegjit të specializuar të dhomës të posaçme të vitit 2012. Vazhdimisht kemi pasë presion deri sot në kënd se edhe gjykata kushtetuese do të njehë një vendim i cili nga 3 vite mbrapa në njëtë. Ky vendim i gjykatë e qeverisë Republikës Kosovës për neve prapë e potencoj është një vendim diktatorial, është një vendim cili i ndëshkon qytetarët e Desonit, i ndëshkon qëllimin e punimit të Desonit, por e ndëshkon në rendin kushtetues. Pse sundimi i ligjit nuk erdhi në pyetje kur në vitin 2003 gjykata e Desonit e mor vendim gjyqësor se të anulohet kontrata mbi palën e Miloševićit dhe të manastirit të Desonit. Pse sundimi i ligjit nuk u zbatuar me rastin e dërtimit të hikë dësëtarëve që e ka të patru grëtë të shonë. Se sundimi një nuk është batu në rogë për leci i apelit i gjëkotë së përme e këtën lëndën në rëgjëkim në gjëkotën e të shonë. Të gjithë heshtën. Dërsa atashtë të kuat se onë e përrahen dhe të tojnë sundim i ligjit. Pra, nuk mund të jetë sundim i ligjit një vendim i cilë së përmë Kosovën jetë krejturët Kosovës dhe është për dështim në rendin kushtetus të Kosovës. Po, ky është qëndrimi i juaj. A mund të na e tregoni nga këndvështrimi juaj? Qka mund tjetë në pyetje që e shtyri, po themi kushtimisht kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, që të marrë këtë vendim për të zbatu aktgjykimin e gjykatës kushtetuese të vitit 2016? Vetëm të më rikujtuve kryeministrit Kurti, vitet 2013, por vend të krap në krap me mune protestat të cilat organizohet që në Deshan dhe me jep të kurajo që mund të tërstohen për bolë presioneve të tila. Do tët, besoj që e këmë një si kut i pojë fotografi të cilat janë krap në krap me mune si uhes apo si koordinator i këshu mund të shtu si këshu në pojë. Këmë vendim i Albin Kurtit me sugjerim të Dominika Gërvollës, Ministrë të Punës të Jashtë, është për shkak se nuk ka mundë të përballojnë presionin dhe të ujnë karikën e vetë. Pra asë gjatë tjetër nuk po të bojë, sepse nëse kam bërë Kosovë, më angrasu me këshillin e Evropës, në një vendim të cili e sëptan Kosovën, atë më mirë është të më zbatuat dore, se sa të dhe vendosët për angrasu me këshillin e Evropës. Zotri Lushaj, Zotri Lushaj, tek ku e lini barën e fajt, sepse dihet pra kjo qeveri po zbaton një vendim të gjykatës kushtetuese dhe kanë qenë shumë akter të përfshirë në këtë proces, qoftë komuna e Deçanit, qoftë qeverisjet para prake cilat janë kritikuar, themi, kësisoj pra për mos veprime në raport me këtë padi në gjykatën kushtetuese, në këtë interpretim. Pra, kë e shini më shumë faj në këtë drejtim? Tu është e përgjësume. Gjithë ka pak e gjithë ka shumë. Në vitin 2000, Bernard Kushner kanë zirë vendimin ekzekutiv 2003, është me 28 qërëshorë, i cili e liron manastirin e Desonit nga jurisdikcioni i Kosovës. Dhe më vonë, vetë aty e hapi parë. Në 2003, Charles Brashov, dhe vend të administrator, kërkon nga OKM-ja të mëste bëhen në privatizim pronat e dëmoris apikëll dhe Ibirinja. Një po duhet të të tërkojmë edhe një gjonë. Për cela, 3.3 vizero, e o 3.1 kodër, janë bronat të dravitës të gjithë me të nëtuar që e në shumë për burë. Kras, bronat të apikë. Si shukët kemi pak problem teknike, me qenë se e zonjë... Një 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 Po, zonjë një shëtë lutë, më vazhdo. E 2002 janë djekë objektet e apikos prezencë të gakleriket, prezencë të këforit, kur në vendin e gjarës kanë dojtë policia Kosovës dhe policia Unikut, po është mëshe rosti.
2000, thash 2003 në Brajshon, 2005 e Peterseni me arsytimin se do ta mbrojmë natyrën për zhvillim e nxjerr vendimin që mbi 800 hektar të jenë zonë e veçantë mbrojtur apo themi më mirë të futen karantinë. Që njëjtë veproi edhe Parlamenti i Kosovës me ligjin e parë pas pavarësisë të ka miratuar për zonat e veçanta. 2009 që tu të ta bëjmë me qartësi se ka këtë përpohet. 2009, përpasu si ligjore në mikut, me Sava Janisin e arrim një ujdi 3 në bipoljen, ndërsa Sava Janisi thotë se në shenë të bugnetit të mirë, hjeki dorë nga dy ka në glasa që e në qenë të dëshonit. Këto nuk ka të boj me prona që kanë qenë përmësirë. Mi po këto prona jenë falë në kohën në milë shëvishit, njëjtë si kusë në falë në piko dhe i lirja. E tash hajë, këtë se një me dëmjetit. Sot nuk pranonte që ta zbatoj këtë vendim. Ne vetë falendrojmë shumë për inkuadrimin e drejt për drejt këtu në Info Magazin, po besoj që ditën vazhdim do t'ju kemi edhe këtu studio për të elaboruar pak më gjërësisht këtë çështje. Faleminderit shumë për inkuadrimin. Faleminderit për ju. Dhe pikrisht vullnet, kjo ka qenë njëra prej arsyeve, pra se këto prona u dhanë pikrisht në kohën e regjimit të Miloševićit, si arsye që kryeministri